Pika turistike e Thethit është një nga destinacionet më të rëndësishme turistike në veri të vendit, duke pritur çdo vit vizitorë të shumt nga e gjithë bota. Edhe ky fillim i sezonit turistik veror duket i mbar, ndonse jemi ende në muajin maj. Turistë nga vende të ndryshme të botës po vizitojnë Thethin. Everybody should discover Albania. Është hera ime e parë këtu në Shqipëri. Udhëtojmë shumë në vende të ndryshme, prandaj shëtisim në internet dhe kërkojmë vende të bukura. Kështu që pam Shqipërinë. Pam fotot dhe i tham vetes, në rregull, shkojmë atje. Është një vend që po zhvillohet në turizëm, prandaj është më mirë të vish tani se sa pas 10 vitesh, kur hotelet do të jenë kudo. Kështu që tani e sheh Shqipërinë e vërtet. Fola me disa njerëz dhe ata më thanë se rreziku i turizmit është që Shqipëria e vërtet të zhduket. Mendoj se ky është një rrezik dhe një shqetësim. Nuk duhet të ndryshohet ajo që ekziston, por të ruhet ajo që keni. We stroll around the internet and look for nice places. Here we make a trip around. Njerëzit janë shumë të sjellshëm. Kjo është gjëja e parë, të ndihmojnë në gjithçka dhe përpiqen të bëjnë më të mirën. Kjo është diçka shumë pozitive. Edhe natyra është e mrekullueshme. Të bësh një udhëtim nëpër të gjithë vendin. Filluam në Tiranë, pastaj në Shkodër. Do të sugjeroja më shumë Shkodrën sesa Tiranën, sepse ishte një vend shumë i bukur. Por pjesën tjetër nuk e di ende, pasi kemi shumë vende për të parë. And the nature is wonderful. Operatorët turistik thonë se janë gati për të pritur turistët, ndërsa kanë bërritur edhe vizitorët nga Izraeli. Them drejtën, kur të kenë krizë Thethi, pjesa tjetër e Shqipërisë është cop-cop. Kështu që kam përshtypjen se optimizmi e realiteti fillon prej këtunit. Kam përshtypjen kur një javë më parë ka filluar Izraeli me pas fluturime këto dhe duket pozitive, mësaj dihet se klientela izraelite në Shqipëri ka goxha ndikim. Këtë situacion tash nëse është edhe pak më poshtë se ka kanë vjet, duhet me thënë që është më mirë se ka kanë vjet, sepse dihet tash me këto media me luftën me sanë si po jepen informacionet, jo po kancelohen udhëtimet, jo po kancelohen, po bëhen rezervime last minute për shembull. Pra njerëzit s'po besojnë me rezervu po bie fjala për korrek ose për tetor, qyshtash, por në rezervimet last minute është shumë mirë. Pika turistike e Thethit mbetet kartolina më e bukur e promovimit të veriut të Shqipërisë në mediat botërore, duke tërhequr mbi 80% të turistëve të huaj nga vende të ndryshme të botës.